Bashkë hadithi dobet për me ushtri në bark dhe me fjet në bark. Selamu alaikum. Sa i përket hadith që transmeton Ebu Dherri, i cili thot u patashtrin në bark në xhami dhe erdhi njëri preki me kom, më zgjoj dhe më tha: inna hadhi dhijatun yubghiduha Allah. Që transmeton Ebu Daud, thot në këtë neje, këtë form të shtrirjes e urren Allahu. Apo një transmetim thot kjo është forma e shtrirjes së banorëve të xhenemit në zjarr. Apo si transmeton Imam Tirmidhiu, këtë form të shtrirjes nuk e don Allahu. Ka ndryshu mendimet e dietarëve, është hadithi vërtet ajo. Sheikh Albani e konsideron prej haditheve të vërtet, ndërsa të qertë dietar e konsiderojnë hadithin të dobë. Kështu që ata që e konsiderojnë hadithin e vërtet thojnë këtë formë të shtrirjes nuk ban dalohet. Ata që e konsiderojnë hadithin jo të vërtet thojnë nuk ka argument që e ndalon. Cile është mendimi më i sakt? Mendimi më i sakt i shumicës së dietarëve është se fjeqja në këtë formë është me kruh jo e pëlqysh. Për shkak se kanë forë rreth hadithit pejgamberit Allahut se është i vërtet apo jo. Me pasqen hadithi i vërtet atëre u bante haram. Pse po themi me kruh? Për shkak se ka transmetime se si duhet të fjetë. Fleqja me e mirë është kraun e gjathë. Për shkak se ai që flen kraun e gjathë qohet kolaj. Dhe të kam gjumin e rëon. Kur qishë të së në më qonë. Pra ta më bejt bile njonin e kam patu flet. Ku bagerit e koka ti punonët. Dhe thejshin gurë. Me gjitha ta i karatke. Për këtë arsye, nëse donë me pas gjumin e let, flen krat gjallë, të ka thonë Ibn Qayyim. Sunet është me flet në kraun e gjallë, pak, pastaj pak në kraun e majt, e pastaj mu këthi prap në krajin e gjallë. Pra thotë Ibn Qayyim, nga se, në kraun e gjallë, kraun e gjallë më mirë regulohet ushqimin lukt. Në kraun e majt, më shpejt të retët ushqimin lukt. Pasaj në kraun e gjallë, thot pushon zemrë. Në kraun e majt, pushon trupi. Kraun e gjallë, pushon zemrë, pushon shpirt. Për këtë arsye ngrihet njeriu më i lehtë dhe më aktiv. Kraun e majt, krejt trupi ranohet në zemër. Pra ta mjekët zemrës thojnë flin krat shmajt pushoj e zemër. Zemrën në kronë e majt edhe ngarkoj ata dhe pak ma shumë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë flin kraun e gjallë, zemra rri e varur, pra gjengje gati shmërije. Si kur ti dë njerë kur i gije mu qu, fleme te e shahazër. Vicit bo e zilja tap t'in kom. Për këtë arsye, sunet është me fletë në kraun e gjallë, si që flinë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e jo me fletë kokër shpine, apo në barkë. Për këtë arsye, fletja në barkë, edhe pse anoj të mendimi, se hadithi është i dopt, me gjitha ta nuk preferohet dhe është me kru. Pra dhëtë njoni unë e binë kratë gjallë. A më thoi në gjerë, vitë si zoe gjumi më nënë bjen barkas. Undohu ti me flet në krajnë e djath, pra, nëse bjen barkas, nuk i e kurfar gjunoj, përshka këse lopë si është ngrit, nga aj që është në gjumë, deri sa të ngritët.